Seriali i famshëm i viteve 2000, Njerëz dhe fate, më në fund do të rikthehet. Lajmin e ka konfirmuar vetë aktori protagonist Arben Dehemi, i njohur në filmin Emri Flori, me anë të një postimi në Instagram ku shfaqet krah babait e tij në ekran, Robert Drenikës, dhe bashkëngjitur me foton shkruan: "Sot e dekleroj rifillimin e serialit Njerëz dhe fate. Është gati." Pra mbetet të presim për rifillimin e këtij seriali që na gozhdoi para viteve 2000 para ekranit.